Zbulohet fshati Xhuxhave. Gjatësia mesatare është 50 cm. Shkencëtarët kanë zbuluar gjurmë të një fshati të çuditshëm në shkretërën mes Iranit dhe Afganistanit. Ata kishin rënë në gjurmët e tij disa dekada më parë, por tani janë bindur se ai ka qenë një fshat Xhuxhash ku gjatësia mesatare e njerëzve ishte 50 cm dhe maksimumi i tyre arrinte në 1 metër. Fshati quhet Makhunik dhe ndodhet 75 km nga kufiri me Afganistanin. Duke kërkuar për shkaqet e kësaj gjatësie jo normale të banorëve të disa shekujve më parë, shkencëtarët kanë zbuluar se kjo lidhet me keq ushqyerjen për shkak të klimës së zonës. Shkretëra nuk lejon që këtu njerëzit të kujdeseshin për kafshë. E vetmja mundësi ushqimi e tyre ishin repat, drithi dhe hurmat. Besojmë se keq ushqyerja është shkaku i trupit të tyre të shkurtër, kanë shpjeguar shkencëtarët. Fshati është kthyer tashmë në një destinacion turistik, pavarësisht se aty banojnë banorë të tjerë tashmë.